Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma po ndiqni edicionin informativ në portalin Presheva.com. Në vazhdim ju njohim me titujt kryesor. Ndërmarrja publike Moravica. Asnjë makinë Moravicës gjatë ditës së djeshme nuk ka qarkulluar në komunën tonë. Javën që lan pas maternitetit një spitalor në Preshev ka pasur një lindje. Deputetët popullor nga Bujanoci me gjithsej 8 paraqitje brenda vitit 2019. Ndërmarrja publike Moravica reagon ndaj shkrimit Partisë Demokratike Shqiptare në Preshev, në të cilën dezinformohet opinioni në lidhje me pastrimin e borës në komunën tonë gjatë ditës së djeshme, ku thuhet. Ndërmarrja publike Moravica informon qytetarët se gjatë ditës së djeshme, ekipi jone ka përcjell situatën në rrugët e komunës Preshev dhe nuk e ka pat arsyeshme që ndërmarrë ndonjë aksion pastrimi. Pra dhe njëherë, po potencojmë se asnjë makinë ndërmarrjes publike Moravica apo e kontraktuesve të saj, gjatë ditës së djeshme nuk ka qarkulluar në komunën tonë. Gjithashtu apelojmë tek aktivistët e Partisë Demokratike Shqiptare që në vend të përhapin dezinformata të cilat hutojnë popullatën tonë para çdo shkrimi në lidhje me ndërmarrjen tonë që njëherit është edhe e tyre, para praktikisht të informohen nga drejtuesit e kësaj ndërmarrje komunale, thuhet kështu në informatën e ndërmarrjes publike Moravica Preshe. Javën që lan pas në maternitetin një spitalor në Preshev ka pasur një lindje, lajmi konfirmohet në bazë të statistikave javore për shërbimet në shtëpinë e shëndetit Preshevën në Preshev nga data 6 janar deri më datë 12 janar. Javën që lan pas maternitetin një spitalor në Preshev ka pasur një lindje në kuadër statistikave javore për shërbimin në shtëpinë e shëndetit Preshevën në Preshev. Nga data 6 janar deri më 12 janar, shohim se në praksën e përgjithshme janë pranuar 957 pacient, janë bërë intervenime intramuskulare 343, infuzione janë shërbyer për 42 pacient, ka patur 23 lidhje dhe janë realizuar 7 EKG. Ndërsa në shërbimin e ndihmës së shpejt janë pranuar 342 pacient gjatë periudhës një javore, ku janë bërë 250 intervenime intramuskulare, infuzione 64, EKG 25, lidhje 12 dhe dalje në tren 3 raste. Në shërbimin e pediatrisë gjatë kësaj kohe janë pranuar 759 pacient parashkollor dhe shkollor, janë realizuar 272 intervenime dhe 50 këshillimore. Kurse në shërbimin e stomatologjisë ka patur 449 pacient me 36 blombime dhe nxjerrje dhëmbe. Thuhet kështu në statistikat javore për shërbimin shpinë shëndetit Preshevan-Preshev nga data 6 janar deri më 12 janar. Në një aksident trafiku që ndodhi në fshatin Miratoc, lëndime të rënda trupore ka marrë një vajzë të cilën e ka përplasur automjeti në momentin kur ishte duke ngarë bicikletën. Sipas të dhënave të policisë, kundër shoferit do të ngrihet padi penale për krimin kundër sigurisë në komunikacion. Në një aksident trafiku që ndodhi më 9 janar në fshatin Miratoc të komunës Preshevës, lëndime të rënda trupore ka marrë një vajzë të cilën e ka përplasur automjetin në momentin kur ishte duke ngarë bicikletën. Sipas policisë, vajza 8-vjeçare ishte duke ngarë bicikletën në rrugën lokale në fshat kur një shofer 30-vjeçar me veturë të tipit Golf, i cili ishte duke lëvizur nga drejtimi i Miratovcit për në Preshev, e ka goditur. Vajzës në qendrën spitalore të Vranjës ujo kanë konstatuar lëndime të rënda trupore dhe prej andej ajo u transferua në qendrën klinike në Nish. Sipas të dhënave të policisë, kundër shoferit do të ngrihet padi penale për krimin kundër sigurisë në komunikacion. Deputeti popullor i Partisë Përparimtare Serbe nga komuna Bujanocit, Nenad Dmitrović, gjatë vitit 2019, ka fol dy herë në total në parlamentin e Serbisë, bëjnë të ditur të dhënat e portalit deputeti hem. Nga ana tjetër, deputeti nga Bujanoci, Fatmir Hasani, ka qenë ndihmë më aktiv brenda 365 ditëve deputeti shqiptar nga radhët e Partisë për Veprim Demokratik ka patur 6 paraqitje. Deputeti popullor i Partisë Përparimtare Serbe nga komuna Bujanoci Nenad Dmitrović gjatë vitit 2019 ka fol dy herë në total në parlamentin e Serbisë, bëjnë ditur dhënat e portalit deputeti im.
Mitrovic, në pjesën e dytë vitit 2019, nuk ka patur asnjë paraqitje në kuvendin e Serbisë. Nga ana tjetër, deputeti nga Bujanoci Fatmir Hasani ka qenë diçmë aktiv brenda 365 ditëve gjithsesi një viti. Deputeti shqiptar nga radhët e Partisë për Veprim Demokratik ka patur 6 paraqitje. Hasani, sipas portalit Deputeti Im, në pjesën e dytë vitit 2019, gjithsesi për 6 muaj ka patur gjithsej 2 paraqitje për të mbrojtur interesat e popullatës shqiptare. Mitrovic dhe Hasani, sipas dhënave të cilët ja kanë ofruar Agjencionit për Luftë kundër Korrupsionit për angazhim kuvend, kanë të ardhura prej 96.000, gjithsesi 105.000 dinar në muaj. Në krahasim me paraqitjet e deputetëve nga Bujanoci për mbrojtjen e interesave të elektoratit, bujanocasit duket se kanë kaluar më mirë në krahasim me ata të Vranjës dhe Pirotit. Ndrojmë temë të informacioneve. Si pasojë një fatkeqësie që ndodhi të shtunën në familjen Limani në fshatin Konçul të Bujanocit, ku shtëpia u përfshi nga zjarri, ka humbur jetën Hajrush Limani në moshën 70 vjeçare. Në momentin kur shtëpia është përfshirë nga flaka, indjeri ka qenë në shtëpi. Si pasojë një fatkeqësie që ndodhi të shtunën në familjen Limani në fshatin Konçul të Bujanocit, kur shtëpia u përfshi nga zjarri, ka humbur jetën Hajrush Limani në moshën mbi 70 vjeçare. Në momentin kur shtëpia është përfshirë nga flaka, indjeri ka qenë në shtëpi, ku dhe jetoni vetëm, ndërka që rrethanat se si ka ardhur deri tek zjarri nuk janë bërë të ditura. Si pas njoftimit në rrjetin social të bashkisë lokale të fshatit Konçul, varrimi të ndjerit u bë dje pas namazit të ikindis në varrezat e fshatit. Rasti i vajzës së zhdukur, ditë më parë dhe paraqitja e lajmeve nëpër disa tabolide, ka shtyrë që edhe Ministria e Kulturës dhe Informimit Republikës Serbisë ta reagoj ashpër në këtë drejtim, duke bërë me dije se në të ardhmen media që shkelin etikën mediale cilat do qofshin ato, sidomos me publikimin e lajmeve të të miturve, do të përballen me reagimet e ashpra deri tek procedura gjyqësore. Rregulloria e ligjit për informim mbi mbrojtjen e personave të mitur parashes sanksione të ashpra për media që shkelin kodeksin medial. E rasti i vajzës së zhdukur ditë më parë dhe paraqitja lajmeve nëpër disa tabloide ka shtuar që edhe Ministria e Kulturës dhe Informimit Republikës së Serbisë tregoi ashpër në këtë drejtim, duke bërë me dije se në të ardhmen media që shkelin etikën mediale, cilat do qofshin ato, sidomos me publikimin e lajmeve të të miturve, do të përballen me reagime të ashpra deri tek procedura gjyqësore. Në një informat lëshuar nga Ministria e Kulturës dhe Informimit, thuhet se faqet e para të disa tabloideve paraqesin vetëm fundin e imoralitetit medial dhe paturpësisë. Ministria e Kulturës dhe Informimit e Serbisë, me vlerësimin më të thellë të veritjes, ka vlerësuar se janë të kaluar të gjitha kufit e trajtimit njerëzor lidhje me interesat e personave të mitur dhe prindërve të tyre, të cilët vetëm se kanë vuajtur mjaftueshëm që disa perverz medial në mënyrë njerëzore dhe në kundërshtim me ligjin kanë prekur në plagë të nxehta. Kjo është pika në cilën shoqëria duhet jetë e bashkuar dhe solidare në gjykimin e këtyre mizorive të medjave, sepse përndryshe ajo do të kalojë në një gjendje paracivilizuese të fundosjes dhe imoralitetit etik. Në këtë drejtim, Ministria e Kulturës dhe Informimit do të marrë të gjitha masat që janë kompetencën e saj dhe prej të reagim të shpejt dhe vendimtar nga Prokuroria Publike, thuhet në postrimin e Ministrisë Kulturës dhe Informimit. Rregulloria e ligjit për informim mbi mbrojtjen e personave të mitur parashes sanksione të ashpra për media që shkelin kodeksin medial. Të nderuar teleshikues, ishin gjitha këto informacione sa i përket këtij edicioni informativ të lajmeve. Për këto dhe informacione të tjera mund të klikoni në web faqen e portalit Preshevakom. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë natën e mirë.